dhe dëshyra mesazhe thirrja tiash la ditë japim Zotit me jetë nëshme në qërë, paqe, mirëkuptim me njëri tjetrin. Pata të pra jemi qëtë mitë e Zotit të, kush do qenë prema të vogle dherit e maj më shuari, japim lartë të derë, ma dhe za të talusim, për nevoja tona, për të dashur i do, qofshin ki tjetë apë në tjetë. E pashtia jonë këtu, këtë vitë, e festat pak të ratona më të veçanta, ratona shumë të mështira, por me gjitha të engzimin të nuk e shumë kjo ditë, kjo porosi, a që pasur për ne, për jetën tonë, për të ndjerë, për të ndjerë sa më mirë me njëri tjetërin dhe me Zotin. Pra, në këtë frymë festive, fillon këtë mjeshtë. I malet këmbët e kasnecit që sjerë lajmin e mirë të paqës, që sjerë lajmë të mirë, që sjell shëlbimin, që i thot Sionit, Zoti yt mbretëron. Dëgjo, roje tua të madhe gërthasin, të gjithë së bashku lëshojnë zë hareje, se me sytë e vetë po shohin se po kthehet Zoti në Sion. Gëzohuni e gardoni së bashku rënjët e Jeruzalemit, sepse Zoti po e ngushlon popullin e vetë, po e shpërblen Jeruzalemin. Sepse Zoti e shpërvoli krahun e vetë të shenjë para syve të mbarë popujve, të gjitha viset e tokës do të shohin shpëtimin e hyjën tonë. Fjala e Zotit. Mbarë toka e pa shëlbimin e Zotit tonë. Këndoni Zotit një këngë të re, sepse bëri vepra të mrekullueshme, nga dhënieu me fuqi të së djathtës së vet, me fuqi të krahut të vet të shenjt. Mbar toka e pa shëlbimin e Zotit ton. Zoti e dëftoi shpëtimin e vet, për para paganove e zbuloi drejtsinë e vet, i rëndër men dashuria dhe besnikria e vet, kundrejt shtëpisë së Izraelit. Mbar toka e pa shëlbimin e Zotit ton. Të gjitha skajet e botës e pan, shëlbimin e hyjët tonë, mbar toka le t'i brohorit Zotit, le të gëzoj, të duar trokas e të këndoj. Mbar toka e pa shëlbimin e Zotit tonë. Këndoni Zotit me harp, me tinguj veglash muzikore, me trumpet e me zët të pipzë së bririt, brohoritni para fytyrës së Zotit mbret. Mbar toka e pa shëlbimin e Zotit tonë. Lexim prej letrës së Shëmpalit apostull drejtuar hebrejve. Hyj her mbas here dhe në mënyrë të ndryshme, në të kaluarën u ka folur etërve me anë të profetëve. Së fundi në këto ditë na foli edhe neve me anë të birit, të cilin e bëri trashëgimtarin e të gjitha sendeve, në për të cilin edhe e krijoi gjithësinë. Biri që është shkëlqimi i lavdis dhe vula e qenjës së hyjit, që me të fuqishme në fjallën e vetë mban gjithësin, pasi e kreu pastrimin e mëkateve, ndenjë në të djathtën e madhëris në qiell. U bë aqë më i pushtetshëm se engjëjt, sa më të madhërueshëm se ata e trashëgoi emrin. Dhe vërtet, cilit prej engjëjve hyj i thandë njëherë, ti je imbir, unë sot të linda, dhe prap, unë do të jem atë dhe a i do të më jetë bir. Dhe prap, kur përsëri shtije një lindurin birin e vetë në botë, thot, le të adhurojnë të gjithë engjëjt e hyjit, fjala e Zotit. Shajci pasjoni Ljumëturi Shofi Osa. Në fillim ishte fjala, e fjala ishte në hyën, e fjala ishte hyë.
Kjo ishte në fillim në hyun, prej saj u bën çdo gjë, e pa te nuk e bën asgjë. E çdo gjë që u bën, e pati në te jetën, e jeta është drita njerëzve. Drita shëndritën e errësirë, errësira nuk e pushtoi. Ishte një njeri i dërguar prej hyun, emri i tij ishte Gjon. A i erdhi se dëshmitar për të dëshmuar dritën, që të gjithë të besojnë e për te, a i nuk ishte drita, por për të dëshmuar dritën. Drita a vërtet që shëndrit çdo njeri erdhi në botë, ishte në botë, e bota u krijua prej saj, e bota nuk e njohi. Erdhi ndër të vetë, e të ti nuk e pranua. Atyre që e pranua në dha zosien të ven bite hyrë, atyre që besojnë e emrin e ti. Këta si bëri bitë e hyut, as gjaku, as prirja e mishit, as prirja e njeriut, por hyu. E fjalla u ban njeri, e banoj ndër ne. Ne e pam lavdin e ti. Atë lavdin që prej atit i përket birit, të vetëm plot hirë e të vërtet. Gjoni e dëshmonate, a i shpal, ky është a i për të cilin thash, a i që vjen pas meje, është me madhë se unë, sepse ishte për para meje. Vërdet për i plotësisë të ti, të gjithë ne morë madje hirë mbi hirë. Vërdet, ligji u dha në për Mojsion, por se hiri dhe e vërdeta erdhen në për Jezu Krishtin. Hyun kur as kush nuk e pa, biri vetëm që është hy, një natyrë me atin, a i bëri të njihet. Fjala e Zotit. E fjallë në gjithë të shleshin, ka të tona. Lëzët dhe motra, mishë të nderuar, fëmijë të dashur, që një gëzimi veçan për bashkësinë tonë, për çdo shoqëri. Sot në këtë ditë të madhe, kur kremtojmë fitoren e të mirës me të keqen, kur e kremtojmë këtë dritë që ndezët, nuk e kujtojna vetëm një ngjarje historike, por e kujtojna një ngjarje që e mbërthen dhe e përshkon tër ekzistencën e jetës njerëzore. Madje jemi të ftuar dhe që të bëhemi pjesë e kësaj fitore. Prandaj, këto festa nuk janë përkujtime historike, nuk janë festa që e kujtojmë Zotin divon larg, por janë festa që e prekin thellë ekzistencën tonë, janë festa ku e kremtojmë në mëgzim se jemi rreshtu nënën e të mirës, e cila nuk ka përfundim, nga se e keqja ka lindë kohë dhe ajo kurrë nuk mund me konkuru të mirën. Prandaj sot jemi të lumtur, edhe pse bashkësia jonë ka pas një vit shumë të rënë, jemi në kushte shumë të vështira. Gëzimi jonë prap, ashtet i madh, nuk ndalet, tu i pas parasysh, këto ideale, kaq të larta, apo ma mirë në thonë, këtë dhuratë madhe, që Zotë ju e bi vetë vetë, pa dalim, gjithë njerëzë vullnët mirë, janë thirën, si kurse shio e djeli, janë për gjithë, ashtu pra edhe drita, ashtë një dhuratë e madhe, për gjdo njeri, për arsysh se edhe në aspektin fizik, nëse e marrim parasysh, çka do me thonë terri, që kemi shumë vështirë të orientohemi në errësirë, aqma e rëndësishme është drita shpirtit, drita ndërgjegjës, e cila aqë shumë sot përmungon në botën e sotshme. Mendoj që kur s'ka me mujtë logika njerëzore me kuptue mënyrën se si Zotin a ka në këtë mënyrë të thjesht. Pa e ka dashtun që vërdet me në tregu se fuqit njerëzore nuk kanë kur farë kuptimi nëse nuk bazohen vlerën e lartë, diçka më të madhe, nëse nuk më bështetimi në ata që është burimi jetës. Jeta është njerëzore si një degë cila ka freskien, jep gjelbrimin dhe frytin, vetëm deri sa thith, limthin nga rënjet e trungut. Prandaj edhe jeta jonë, cilën asë kem porosit, asë kem dit,
Por që me gjitha te e kem pranu dhe e dojmë, ajo mund të shkelqej dhe të jep frytet e veta, vetëm atëhere kur zhytet në vlerat, në thirën e Zotit që e bën, e këto thirje janë në ato vlerat që linjeriu i ka humbën jetë pa Zot, janë drita, paqa e vërteta jetës. Që pra, sot është një mrekulli, por nuk është e vetëm një mrekulli, pse Zotin erë në këtë mjërë në jetë. Ka shumë mrekullina me kërinë që nga kryimi i ruzullit, nga kryimi një riut, por mos arroni se jeni një mrekulli, ti dhe onë si cili prinesh, që jemi asë të njajshëm, po asë jenë në dërne nuk është i njej. Kjo e shprek bullakin apo bujarien e madhe tjetës hynore nga se kemi ardhën dhe ku shpresojmë se një dit të këthemi dhe të gëzohemi për jetësin me te. Lazën dhe modra, kjo fosh njësët, njerit në thirë që të mendojmi thellë, sa ka dritë një jetën tonë, sa ka pace në zemrën tonë. Nuk më ngën paceve të mate ku ashtë konfrontimi me armë, luftë. Pace më ngën gjdo zemrë e cila është e ngarguar me urrejtje, me paragjukime, me inatet e ndryshme. Prandaj është ditë që dhe naftën që të dhezemi dritë mbrënsien tonë e t'i flakim gjërat që dëmdojnë mërënsien dhe rritjen tonë shpirtërore. Prandaj sot i kujtojmë gjitha ta fmi, jo vetëm viktima që i kalun nga kjo jetë njërët pa drejtë, në format të ndryshme. I kujtojmë edhe ta fmi që kanë pas dëshirë me pa drita në jetës, e që nuk e kanë pa, e duhet këto vërtet shumë prind pyte në tjenë, shumë kujdeshëm. Se asat a fmi që janë krahror të prindve të nanave tëne, nuk janë gjymtyr të tëne. Për atë e kanë jetën e vetë, e kanë individualitetin e vetë, janë jetë në vetë dhe kemi përgjithsi edhe për ato foshnet e shumëta, anë e kanë botës që nuk ju lejohet të shojnë dritën e jetës. Lazën dhe modra, prandaj lutjet tona janë shumë të rëndësishme për paqen e botë, për drita në zemrat e ndërgjegjet e njerëzve që e drejtojnë, që kanë një ndikim drejtimin e botës. Ne po e shohim sot edhe pse bota është avancu, ka ecë për para, është periudha ma mjerushme, këto 100 vitet e fundit, me lufta botërore, me konflikte, me terrorizëm, me shumë shka. Kjo dëshmonë se njeriu u kthye sikur ai Adami i parë që ka lakmu me drejtu jetën pa Zotin. Edhe din rezultatet si ku do të shkojnë, prej ambientit familjar, deri te shtresat më të larta shtetërore, po nuk i përfillëm disa vlera tjetës, ashtë sikur ato lojnat e sportit, nëse kena me në futbol dhe nuk dina, kena me të i kam një njënitetit. Nëse nuk imi patent, kena me dalë në rrugë, me drejtu makinën, kena me marrë vetën në qafë ose dikon tjetër. Jeta i ka reglat e vetë. Prandaj sot, Zotin a tregon se thjeshtësia, modestia, ndërgjegjja pasër, janë rregullore që na ndihmojnë, ta drejtojnë jetën mirë, ta drejtojnë paqe, ta duam Zotin dhe ta nderojmë si duhet njëni tjetrin që në këtë mënyrë vërtet tjetë një ushqim i vërtet për jetën tonë. Vetë fjala kësë ngjarje, ku ka ndodhë kjo ngjarje, lindja e Jezusit, gjuhën lokale Betlehem, do të thotë shtëpia bukës. Prandaj Zotin e një bukë, një ushqim shpirtëror sot, që të ndjehemi më të fuqishëm për balë sprovave të jetës, të ndjehemi më të sigur dhe më të lumtur në jetën tonë, si kurse e kanë dëshmuar x personalitetet e njerëzve, të atyre njerëzve cilë kanë ditë që duke jetuar në vlerë dhe në bekimin e Zotit, e kanë gëzu jetën dhe askush ka mujtë të rëmbej gëzimin e jetës. Ky është edhe urimi jo vllazën e motra. Për ju, për qytetin tonë që këtë vetë kremtojmë 150 vjetorin, dhe jemi të gëzushëm që kjo bashkëti, kjo kishë, jo vetëm se e danë gëzimin për këtë jubile,
por me një lloj krenarie ne e shpallim dhe konfirmojmë pra që gjitha etapat e jetës qytetit ton, kjo bashkësi u ka qëndruar afër qytetarve pa dallim, gjitha format, në momente të vështira, në momente edhe të liga që na kanë ardhur nga jashtë, duke qenë bashkë, duke bashkëpunuar, duke ndarën, pra çdo moment i jetës, si gëzimet, ashtu edhe sprovat, na ka forcu, na ka bë më të fuqishëm, edhe sot jemi këtu ku jemi. Uroj pra që gjithëherë në këtë frymë të bashkëpunimit, të bashkëjetesës vllaznore, të dim të çojmë edhe familjet tona, edhe qytetin ton, edhe vendin ton, përpara në vlerat e mirëfillta, ku do të njehet çdo qytetar edhe ai i fundit mirë dhe i gëzueshëm në këtë vend e në këtë qytet. Urime pra me shnet, Krishtlindja, gëzuar, dhar Zotit i festojmë gjitha festat bashkë me gëzim e me lumturi. Amen. Fëmijët e dashur, do të pritni edhe pak. Në përfundim të meshës, na kena bën një surprizë për ju, son që pëm bjerë njërë që pjo sha, cili sot ka lindur prej virgjës, mari dhe është në gjallë dhe të retën ditë prej vdekjes. Besaj. A besoni në shpirtin shenjt, shenjt në kish katolike, shoqërin në shenjtërve, falin e mkatëve, në gjallën e korpit dhe jetën e pasosur. Kjo është feja jo, në është feja kishës është nërë për ne ta dëshmojmë në për Krishtin Zotin tonë. Amen. Hyë është bërë njeri prej nesh në Krishtin Jezus. Ai mund të kuptoj të gjitha situata tona. Nuk jemi më të vetmuar. Për këtë mund të i drejtohemi ati me besim e të lutemi. Shpëtoje popullin tëndë, o Zotë. Shpëtoje popullin tëndë, o Zotë. Dhe jetë të gjithmonë e guximshme në shpallën e orës së birit të hyrë, bituk të lutemi. Shpëtoje popullin tëndë, o Zotë. Për të gjithë besimtarët që të ndjejnë nevojë për të qenë misionar, duke shpallur botërisht lajmin e mirë e Jezu Krishtit, të lutemi. Për ata që nuk besojnë që hiri kësaj dite të shenjtë të sjellë dritë në jetën e tyre, të lutemi. Shpëtoje popullin tënd, o Zot. Për bashkësinë tënde që nën shembullin e Virgjës Marie dhe shën Jozefit të mësoj të pranoj hirin e lindjes së Krishtit dhe t'i përgjigjemi me jetën, të lutemi. Dojmë edhe një lutje për gjithë ju të pranishëm. Kemi këto shumë përfaqësi, gjithë sa jemi fëmijë të Zotit, dhe sidomos për media tona që mundohen gjithëherë me përgju lajmin e mirë, ngjarjet nga jeta e qytetarëve, kështu që i falenderojmë për prezencën dhe i urojmë punë të marrë, lusim për ta që vërtet të ketë punën e tyre që është aq e dobishme për qytetarët tonë, të jetë e frytshme. Kemi edhe përfaqësues të kvorit, amerikanë që garantojnë sigurinë tonë dhe po ndihemi më mirë. Aq më tepër sot që marrin pjesë edhe në gëzimin e Krishtlindjes dhe gjithë sa jeni këtu, na gëzon prezenca juaj. Lusim për nevojat tuaja, lusim për të dashurit tuaj që vërtet në gëzim të kërëmtojmë gjitha festat. Të lutemi. Shpëtoje popullin tëm, o Zot. U atë jam shuar që ke vendosër në Virgjën Mari, frunin e diturisate, me ndërmjesin e saj, dëgjoj zëra tanë, ndryqoj kishën dhe me dritën e fjallësate, e bënë që shkelqimi se vërtetës të esë në plusin e misterit tëm të dashurisë, ti që të në mbretran në shekuj të shekujve. Amen. Ullin. Merni e hani të gjithë prej këti. Ky është korpi im që
që do të plejohet për ju. Po ashtu pas ju krye darka e mori edhe kejtë për përseri të falendroj, u adhanë zënëse dhe të tha, merë një e pini të gjithë për i dikë, është kejtë ku i gjakë u temi pësri dhe së redhe të amëshuar, që do të dherët për ju e për shumë njerës për falin e mkateve. Bëje në këte në përkujtimin të. Misteri i fesë. Prandaj o Zot, duke përkujtuar vdekjen e gjallën e birit tënd, mo ta kushtoj bukën e jetës, e kejtun e shpëtimet, e po të falenderojmë që na lejove të qëndrojmë për atë të shërbejmë ty. Po të lutemi me përkujtëri që shpirti të shenjtë të na bashkojnë në trup të vetëm, e gjithë ne që morëm pjesë në korpin e qafën e Krishtit. Le të bie ndërmend o Zot për kishën tënde të shpërndarë në katër anët e botës, për sasinë e dashurisë bashkë me Papën Don Francesco, me imperatorin Teodoro dhe me gjithë klerin tënd. Është momenti kur i kujtojmë të vdekurit tanë, i kujtojmë gjithë të dashur i tanë që kemi në atje, familjarë me që dashamia, pranojëzët të gjithë në dritën e fytyrës sakë. Po të lutim e kim shira dhe për një të gjithë, që të bemi pjesar një jetën e pasosur me Marinë Virgjën Hylindëse, për Shën Josefin Fatën e Sari, për Shendrit Apostit, dhe gjithë Shendrit, që gjithë dhe të përqyër, që të madrojmë të lepdojmë në për Jezu Krishtin, birin të. Në për Krishtin, e me Krishtin, dhe në Krishtin. Ty atë, ty gjithë pushteqëm, në bashkim e shpijet i shenjë, të qovë që të deri lati, për të gjithë shekuj të shekujve.